Rikthehem sërish në studio, ju thashë edhe më parë ju paralajmërova që sot besoj që edhe shumë nga ju edhe keni vizituar apo keni pasur mundësi të aplikoni për punësim ku Ministria Punës dhe Mirëqenies Sociale së bashku me Odën Ekonomike Amerikane në Kosovë, Odën Ekonomike Gjermane në Kosovë dhe Odën Ekonomike të Kosovës me rastin e 8 vjetorit të pavarësisë së Kosovës kanë hapur panajirin e punësimit. Dhe për më shumë detaje, unë juftoj të kuptoni nga biseda që do të ndeshni me dy tëftuarit e mi, është Anita Ahmeti, përfaqësuese Odës Amerikane në Kosovë, dhe Taulant Selmani, përfaqësuese Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Jeni të mirë së ardhur. Do doja të di ndoshta për rëndësinë e këtij panajiri, i cili është hapur gjatë ditës së sotme në kuadër të kësaj feste së 8 vjetorit të pavarësisë, kemi edhe shumë aktivitete të tjera, por sot do flasim për panajirin e punësimit. Do e nisja me ju. Si që të sekët edhe ma herët, të më thonë, kjo panajer organizohet në kuadrë të kalendarit aktiviteteve të qeverisë, me iniciativën e Ministrisë Punës për shënimin e 8 vjetorit pavarësisë Kosovës. Partner të këti organizimi kanë qenë Oda Ekonomike Amerikane në Kosovë, Oda Ekonomike Kosovës dhe Oda Ekonomike Gjermano-Kosovare. Panajeri ka qenë një ditor, edhe mund të temë që jemi ndarë mjaftë kënaqur si me interesimin e kompanive dhe të pundënzve për shfirë institucione organizata për të marë pjesë, ku numri tyre ka shënuar rreth 40, si dhe me numrin e madh të vizitorve, duke pas parqysh panajiri ishte një ditor dhe kemi arritur që të kemi rreth 1000 vizitor brenda kësaj dite. Shumë mirë, do të ndalem pak tek Taulanti me rolin e ministrisë, se po thuaj se përgjithsinë e punësimit, se shumë sa ja u gjuaj njëve dhe mbani një barë të punësimit, se për këtë vendit. Si që zekët edhe ju ma herët, si që zekët edhe kolegi Anita, Ministria Punës edhe Mirëqenies Sociale ka marrë iniciativë për organizimin e një panajiri të tillë. Gjithsesi nuk është hera parë që Ministria Punës dhe Mirëqenies Sociale organizon panajire, duke ditur që kemi organizuar edhe panajire të tjera, por gjithsesi bashkëpunimi ndërmjet Odës Ekonomike Amerikane në Kosovë, Odës asaj Gjermane dhe asaj Kosovare, ka qenë bashkëpunim mjaft i mirë dhe qëllimi i panajirit dihet se është, domethënë, afrimi ndërmjet punëkërkuesve dhe punëdhënësve, që ata të gjejnë veten dhe të koordinohen. Punëkërkuesit ta gjejnë një vend punë, ndërsa punëdhënësit ta gjejnë një punëkërkues me pozitën që kërkon. Në fakt, si do të bëhet kjo? E keni paralajmëruar fillimisht 500 vende të lira, më pas nëse i keni update si duket mënyra, kanë dalë 600 vende. Domethënë si fillim gjatë kontaktit që kemi patur me kompania, ato na e kanë ofruar 500 vende pune, por në përfundim të panajirit, në përfundim ditës e pam që këto vende pune kanë kaluar numrin 500 dhe janë afër 600. Ndërto janë rrëth 1000 vizitor nga listat e nënshkrimeve të pjesë marzve që kanë qenë aty dhe dikur rrëth 2000 aplikacionet të dorëzuara, duke patur parasysh se këta 1000 vizitor kanë mundur të aplikojnë më shumë se në një pozit në brenda panajirit, por gjithashtu mos të harëm të cekin edhe mënyrën online të aplikimit të tyre. Dhe nuk bëtë fjallë vetëm për bizneset tona, por si duket edhe rajoni, do të kenë mundësi punësimi edhe në rajon. Na e të shpjegoj akët. Pa tjetër që po, gjitha kompanit që kanë marë, kanë qenë edhe kompani vendore mirë, po edhe kompani të huaj me përfaqësi në Kosovë. Disa për tyre edhe kompani rekrutime, cilat rrëdhëmisht përveç Kosovës ofrojnë mundësi punësimi edhe në vendet e rajonit, përfshirtur Shqipërinë, Maqedoninë, pastaj vendet tjera të Evropës, siç është Gjermania, Lindjen e Mesme dhe edhe më tej përfshir Kanadën dhe Amerikën. Një numër të konsiderueshëm të vendeve të punës edhe të profileve nga më të ndryshmet. Do dëshirojmë këtë rast sekja që përveç kompanive, bizneseve, edhe Ministria e Punës ka qenë pjesëmarrëse me shtandin e tyre, ku ka ofruar informata mjaft rëndësishme si për bizneset, ashtu edhe për individet, si dhe Odët, kam pas edhe vendet lira të punës, këtë rast po flasë për Odën Amerikane, edhe ne kemi pas 4 vendet lira të punës, dy për të cilave kanë qenë pozita administrative dhe punë praktike, kemi pas një vend lirë të punë për zyrtarë ligjor dhe një përkthyes, edhe kemi marrë një numër të konsiderueshëm të aplikacioneve, cilat shpresoj që do të kenë rezultate pozitive nga to dhe do të shqyrtojmë sa më shpejt që tjetë mundur. Po, tash nga të rëgoa kur në fakt do të bëtë publike. Mënyra aplikimi tha që ka qenë online dhe aty për aty me i mbush aplikacionet, por kur do të dalin rezultatet e gjithë këtyre aplikantëve? Atër, roli i ministrisë në këtë rast ka qenë ndërmjetësimi i këtyre, do më thoni, këtyre konkurseve, që të ndërmjetësoj punë kërkuesit deri tek punëdhënësi. Këto shumë shpejt do të bëhen publike dhe
ne do të mundohemi që së cilin për tyre ta ndërmjetësojmë për mes zyrave të punësimit dhe për mes sistemit me cilin punojnë zyrat e punësimit dhe për mes kësoj ne do të dalim me një, do më thonë, është kompetence e kabinetit ministrit, gjithsesi duhet të dalin që janë plotësuar këto vendet punës dhe do më thonë këto kanë shkuar për mes zyrave të punësimit. Po, a ka ndonjë afat kohor dhe në fakt për cilat biznise bëtë fjallë? Cilat lloje, cilat zhanre ju kam përkat këto lloje të punës? Po, bizneset pjesëmarrëse që kanë qenë prej profileve dhe ndryshive nga më të ndryshmet, përfshin bizneset produse, tregtare, bizneset e sektorit bankar, sektorit të teknologjisë informative, marketingut, kompanive rekrutuese siç e ka dhe më herët, edhe sektorëve specifik siç janë ato të ndërtimtarisë, ku ka qenë pozita nga më ndryshme dhe numër konsiderueshëm edhe i pozitave të sektorëve specifik që është ndërtimtaria dhe pozitave si janë inxhinier, pastaj saldues, ndoshta edhe elektricist, këto profile shumë të kërkuara nga shumica prej kompanive dhe ato pjesëmarrëse në panajer. Roli jonë si odë amerikane, ne kemi edhe para prakisht përvoja me që tarë 12 vite me radhe organizojme edhe panajirin ton, një organizim kjoj tradicional i odës amerikane. Do të bëjmë një, si temi, një follow-up me kompanit. Gjatë kontaktit sot direkt me kompani, mund të them se ato kanë qenë mesatarisht kënaqur edhe me kualifikimet e punëkërkuesve dhe kanë shprehur interesimin e tyre që me shumicën prej atyre aplikacioneve të plotësojnë vendet e lira të punës, por po besoj që në periudhën vijuese, mund të them ndoshta një muaj, do të bëjmë kontaktin edhe një herë të kompanive pjesëmarrëse dhe të shohim se si ka shkuar procedura e punësimit dhe sa prej atyre vendeve të lira të punës janë plotësuar si rezultati i këtij panajiri. Atëherë kisha dashur të ndalem pikërisht te çështja e profesioneve dhe të çështja e kualifikimeve. Ministria si institucion nuk ka ofruar vendet lira të punës, për arsye se ne gjenerojmë vendet lira të punës dhe nuk krijojmë vendet lira të punës, por ajo që vlen ceket edhe që është parë një kënaqësi e lartë tek punëkërkuesit edhe tek pjesëmarrësit e panajirit, është që të gjithë atyre që kanë marrë pjesë, në qoftë se kanë qenë të interesuar, u është ofruar mundësi trajnimi dhe kualifikimi shtesë. Do të thonë, ekzistojnë qendra të aftësimeve profesionale, cilat funksionojnë në kuadër të Ministrisë Punës, cilat ofrojnë trajnime pa pagesë për gjithë punëkërkuesit e interesuar. Janë profilet nga më të ndryshmet, janë profilet nga më të kërkuarat që tregu i punës i kërkon, dhe ne në bashkëpunim edhe me kompanitë kemi mundur të hasim në një mirëkuptim edhe të arrijmë një marrëveshje që ne do t'i trajnojmë dhe do t'i bëjmë gatshëm që më ta punëkërkuesit për tregun e punës. Gjithsesi, kualifikimi ka qenë nivel, po thua se nuk e di. Mosha ishin të reja, po mesatarë dhe të tjera. Falë Zotit, ne kemi një rini shumë të shëndosh, edhe pjesa ma e madhe shëshërisë në Kosovë është rinia, por pikërisht, dhe më thonë, ishte rinia, pjesa ma e madhe që mori pjesë aty edhe mu bërë qefi shumë që shumica për tyre ishin me kualifikim të lartë. Po, dhe besoj që ka qenë edhe kriteret që duhet t'i plëcojnë, aty janë kanë qenë të në aplikacion se qëta kriteret. Cila prej kompanive ose institucioneve dhe organizatave pjesëmarrëse ka pas ato kriteret varësisht nga pozita ose profili i vendit lirë të punës. Edhe, po e përsërisë edhe njëherë, kemi ju munduar që gjatë ditës sot e të pak të në të kemi një përgjigje ose informat nga ana kompanive pjesëmarrëse rreth sa janë të kënaqur me kualifikimet. Edhe, më vjen mirë tanë që shumica prej tyre kanë thënë që shumica aplikantëve që kanë plotësuar kriteret cilat kanë qenë. Mirë po, me kaq kuptohet që nuk mjafton, janë edhe procedura tjera, pasaj puna intervistave, e selektimit të kandidatëve ndoshta që më tepër i përshtaten kriterave të caktuara nga kompanitë. Po, kështu që çfarë periudhë kohore është para pasës gjatë i gjithë procesi për të filluar me pas punën ata të cilët janë të përzgjedhur? Varësisht prej kërkesave të kompanive. Po flas për neve, ne jemi të interesuar që brenda ndoshta dhe muajit të ardhshëm, brenda fillimit të muajit të ardhshëm, nëse i gjejmë kandidatët e përshtatshëm, më njëherë mund të fillojnë me punën në amerikanën në pozita që veç i përmenda më herët. Përderisa disa kompani kanë periudha të tyre të rekrutimit të punëtorëve që mund të zgjasin 1-2, mund të them më së vonë deri në 3 muaj. Ka për atyre kompanive që janë kompani ndërtimore dhe konstruktive, dhe akoma nuk ka filluar sezona e tyre dhe duhet të presim derisa të fillojë sezona për të rekrutuar. Ja, është sezona e tyre. Mi, cili do të jetë roli i Odës në të ardhmen dhe bashkëpunimi do të vazhdojë edhe tutje? Patjetër që po si me institucionet publike ashtu edhe me bizneset, Oda vazhdon që të ketë një rol kyç. Gjithashtu, nëse flasim me qenë se tema specifike tani më është edhe tema e punësimit, ne si Oda Amerikane dim gjithë që kemi rolin kryesor në që më bashkëpunimin e bizneseve dhe institucioneve përgjithse, bëjmë përmirësimin e ambientit të të bërit biznes, që në këtë rast mund të them që janë bërë dhe disa hapa pozitiv,
Ndërsa sa I përket punësimit, siç e përmend edhe më herët, qoftë me bashkëpunimin direkt të kompanive, qoftë edhe me organizimet si panajiret e punës, ne do të mundohemi që të kontribuojmë sa më shumë në uljen e papunësisë në vend, po pse jo edhe në rritjen e interesimit edhe vendeve të lira të punës edhe të kompanitë që të marrin sa më shumë staf të rinj. Urojmë edhe ne gjithashtu, besoj që edhe ju përgjegjësinë mjaft të madhe mbani sa I përket Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale mban përgjegjësinë më të lartë për punësim. Gjithsesi ne jemi duke punuar dhe jemi duke munduar që t'i lehtësojmë procedurat për punëdhënësit e gjithashtu edhe për punëkërkuesit. Por me anë të programeve të ndryshme, me anë të politikave aktive të tregut punës që ne I quajmë, duke filluar nga subvencionimi I pagës apo programet e vetëpunësimit, trajnimet në punë, praktikat në punë, janë gjitha këto politika aktive të tregut punës që ne si zyre të punësimit dhe si Ministri e Punës I lansojmë për t'i bashkuar kështu punëdhënësit me punëkërkuesit dhe që të gjejmë një rrugë zgjidhje për ta dhe t'i punësojmë ata punëkërkues. Ruajmë edhe ne jetë ashtu dhe të kemi rezultate sa më të mira dhe të shpejta edhe nga ky panajër, por edhe prisim edhe të tjera. Patyshim edhe me fuqizimin në sektorit privat që mund ta cilësojmë si një nga motorët e zhvillimit ekonomik, që përmendet te Holandi, të cilët veç krijojnë vende pune, atë besoj që kjo do të jetë shumë lehtë e mundur. Po, gjithsesi falënderoj shumë nga ju dhe do të vazhdojmë bashkëpunimin gjithsesi të ju përcillem në hapat e ardhshëm. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, do të shkëputemi për pak me një blok të shkurtër marketingu, më pas kthehemi me shumë materiale që do t'ju presim në vazhdim.